2500 banor të fshatit Libonik në bashkinë e Maliqit prej 4 ditësh vuajnë mungesën e ujit të pishëm. Në kushtet të tilla kanë qenë të detyruar të kërkojnë zgjidhje të tjera për fshirje dhe blerje në ujit. Situata e krijuar ka sillur irritimin e të gjithë banorëve të këtij fshati, aq më tepër kur temperaturat e këtyre ditëve janë shumë të larta. Kemi javë pa ujë. Jo. As ka pritur njëri. Në drek na pritet, natën pritet. Të bjerë një zjarr ne s'kemi ku vëmë, të smuremi, s'kemi ujë të ngjallemi. Sipas banorëve, nuk përjashtohet mundësia që kjo situatë të jetë krijuar për shkak se një pjesë e ujit shfrytëzohet për vaditje. E din se ka defekt edhe vaditi. S'ka mundësi që të vaditi. Vaditi, haj më zer mua më dënatje 5 milione dhe mbledh mendin unë. Tashi është koha që duhet ketë ujë. Ne s'kemi ujë tash. Drejtoria e ujësillës kanalizimeve Korç thotë se gjithë kjo ka ardhur nga një defekt i rënd në një nga pompat që furnizon me ujë të pishëm familjet e këtij fshati. Ndërkohë që ju kërkojnë banorëve të mos përdorin ujin e pishëm për të vaditur kulturat bujqësore.